Drejtoria e urbanizmit në Gjilan ka nisur implementimin e planit zhvillimor komunal dhe hartën zonale. Drejtori i këtij dikasteri, Bekim Bajrami, ka treguar për ecurin dhe mbarvajtjen e fushveprimit në këtë aspekt ku ka potencuar se do të ketë ndryshime të mëdha në qendër të qytetit e që do të jep pamje pothuajse krejtësisht tjetër nga që është tani. Për këtë ide, drejtori Bajrami thotë se kanë gjetur përkrahjen edhe nga qytetarët gjatë debateve të zhvilluara me drejtorin e urbanizmit. Sigurisht qendra ka me pas ndryshime të drastike. Planifikojmë me rujt vetëm teatrin e qytetit, pjesa tjetër dhe të ketë sigurisht karakter të tashitetit lartë. Dhe dhe i për të mundësia për theme për rëkacijet në Kosovë, në shtatë partë, ka në qenë Gjilan, që kemi idejnë për me shtykë të para këtë gjë. Kjo pjesa këtu ku jemi mbrapa neve anash, planifikohen me pasën në ndërtime të larta, të gjithet lartë, që po theme, mbi 30 kate bëhet fjallë. Dhe di për të mundësi të inkorporohen gjitha këto familje ku jetojnë, apo bizneset të arshme, do të inkorporohen gjitha këto në objektet e reja. Do të thonë, do të ketë prapë infrastrukturë në nëntokësore, lidhja me në rrugë, anash, apo në drejtimet e kondërtas janë, si ka hoteli mbrapa, edhe administrata këtu planifikojmë ndërtimin e saj shumë shpejt. Drejtori Bajrami ka theksuar se plani zhvillimor komunal gjithmonë ka për bazë gjendjen aktuale dhe duke e adaptuar këtë gjendje për të procesuar me zhvillim më të avancuar. Plani zhvillimor komunal gjithmonë dhe të mështetet dhe të merë parasysh gjendjen aktuale dhe tash ku kam rri zhvillimi, ku kam rri ndërtimi i qytetit. Do të adaptoj këtë gjendje, pasi s'kemi mundësi diçka më ndryshe se këtë kushton të shumë, mi po do të mbështet deri tash ndërtimin që bo, adaptimin me kushe të reja, si pas teknologjisë ma të re, edhe për zhvillim ato të jashtë me kriju hapësira mundësi për me faktikisht se cili me dhonë kontributin e vetë në plan zhvillimor. E sa i përket hartës zonale, drejtori Bajrami thotë se në vazhdimsi po zhvillojnë debate me qytetarët në për zonat përkatëse me qëllim që të marrim prej tyre idet apo sugjerimet, por edhe kritikat e mundshme e që drejtoria e urbanizmit do t'i ketë në konsiderat. Qëllimi i drejtorisë urbanizmit edhe i komunës në përgjithësi ka qenë gjithmonë përmes debateve me mërritë e qytetarët të gjitha klasat e banorve. Në vëndë qëllimi jonë ka qenë edhe ashtu me marë ide, me marë kërkesa për e tyre, edhe pse jemi të përfshim ne si komunë, kemi drejtorinë e urbanizmit, kemi kompaninë cilat janë kontraktume për me përnu këtë punë, dhe prapë nuk mund t'ja dalim pa pas të bashkëpunim me qytetarën. Në plan tonë, fillimisht ka qenë debati me të qenë i organizumë këtu në salë të kuvendit, mi po duke pas parasysh se interesi i vogël për debatë, ne kemi marrë në pak detyrë më të randë, më të fështirë pak, kemi shku në gjdo zonë. Edhe sigurisht dikon ka qenë bi 600 pjestar pjesmarjen e për debate, që nëse kishme krasu kështu para, me para gjikime, të nështë ta kishme qenë me 10 qytetarë ketë, kështu që pëse kemi dalë mirë para zonave. Me që është fjala për hartën zonale që përfshin edhe territorin rural, Bajrami ka thënë se banorët e fshatrave në për të cilat do të kalon autostrada Prishtinë-Gjilan dhe Ujbardh kanë shprehur interesimin e tyre për zhvillim të matutjeshëm që mund të përfitojnë me ndërtimin e autostradës, duke hapur biznese të ndryshme. Në harta zonale, ajo është një plan tjetër që shkon mas aprovimit të planit zhvillimor komunal. Mi po aty kanë shprej interes për zhvillimin me të tjeshtë. Kemë rasti për shemëll fshatrat Bresalc apo që tash me autostradën e re, ka ardhë ide të reja në lidhja me autostrada apo përfitimet që do t'i kanë faktikisht pas ndërtimit të autostradës. Për ne në teren dëgjum diçka për këto kërkesa, do t'i marrëm me sinceritet, me seriozitetin më të madhen. Ashtu kështu prapë do të kemi takime me ta, do të gjejmë mënyrën për me integrun këto projekte, që faktikisht kanë lidhje me infrastrukturë, si kërë autostrada, apo projekte tjera të ngjashme. Ndryshe, si pas drejtorit të urbanizmit, plani zhvillimor komunal dhe harta zonale janë një strategji 8-vjeçare me një program multisektorial që përfshin të gjitha fushat e me thekste veçantë ndërtimin urbanistikë.